Kuvendi Kosovës miratoj të ejnë të në bugjetin për vitin 2013 me vlerë dhe 1.4 miljard euro të ardhur dhe me një parashikim për 1.6 miljard euro shpenzime. Lajmin e bëjnë të ditur mediat Kosovare, si pas të cilave, që ështja e bugjetit në fjalë nuk ka zgjuar shumë interes të e e mbledhur në salën e kuvendit. Kuretari e Komisionit e Ekonomisë, Safete Hadrgjonaj, ftoj deputetet që të votonin pro amendamenteve të propozuar dhe pro bugjetit në tërsi. Kryetari i Kuvendit Jakub Krasniqi deshi tua jep te fjalën për fajsueset grupeve parlamentare, por kur pa mungesën e interesit vendoset dhe kalon të kalonte direkt në votim. Nëse kryetarët e grupeve parlamentare nuk e duan fjalën, atëherë mund të kalojmë në procedurën e votimit, deklaroi Krasniqi. Kështu që edhe deputet votuan pro, 26 kundër dhe një abstenoi. Më pas deputetët me 89 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim miratuan edhe projektligjin për ratifikimin e marrëveshjes për themelimin e bankës.